Stabiliți. Ministrii ce încă au făcut dășoane, tablăne, pâine, în ziua de visar. Falendit, kryesues, kjo është pyetje që është për një kohë gjatë, është dorëzuar me 10 shkurt. Edhe është lexuar edhe një herë në seancë, nuk ka qenë ministri këtu. Po e përsëris prap vetëm sa t'ja kujtoj cila është pyetja, meqenëse është hera fundit që kam drejt ta shtroj në seancë. Ka të bëjë me tenderin edhe hapjen e ofertës për termo centralin Kosova e Re ose për projektin Kosova e Re, cila është bërë edhe oferta ose një ofertues në të, kompania amerikane Control Global. Në raportimet shumëta është thënë që ka qenë një tender burimor, më thonë që nuk ka një kompani tjetër, dhe nga qeveria dhe nga ministri nuk është dhënë asnjëherë në mënyrë të qartë dhe transparente se si ka shkuar ky proces dhe cilat janë kushtet cilat mund të drejtohet ky projekt në të ardhmen. Pyetja ime për ministrin ka qenë se sa do të kushtojë tërë projekti, pra ka ndonjë vlerë të përgjithshme për projektin, edhe çfarë norme të kthimit të investimeve e ka kërku ose ka propozuar Control Global nga kjo projekt.